gratë të moshës 25 deri 29 vjeç, 35% e tyre janë aktive në tregun e punës, e kjo është niveli më i lartë, do të thotë për krejt grup moshat, në grup moshën 25 deri 29 është numri më i madh i grave që janë aktive në tregun e punës si përqindje, ndërsa për gratë mbi 30 vjeç, do të thotë kjo bjen në 26%, ndërsa për burrat që janë të moshës do të thotë 30 deri në 50 vjeç që konsiderohet shumë shpesh në ekonomi, sidomos të zhvilluara që janë vitet shumë produktive të punës së dikujt, te burrat është do të thotë 70% e burrave janë aktiv, ndërsa vetëm 26% e grave, vetëm 16% e grave krahasuar me 40% të burrave në Kosovë janë të punësuar. Vetëm 20% preferojnë punësimin e grave, ndërsa ajo të cilin kishim dashur gjithë me po si realitet, që është do të thotë idealja është këta vetëm 30% janë indiferent ndaj punësimit të grave kundrejt burrave. Do të thotë këtu po besoj që ndërlidhemi drejt për drejt me çështjen e ligjit të punës, se kjo shije për diskriminim dhe kjo tendencë për diskriminim a priori në punësim ndërlidhet shumë dhe kjo është që do të thotë na ka ardhur neve si të dhëna nga bizneset, nga punëdhënësit, ndërlidhet shumë me barrën e madhe financiare dhe barrën e mungesës së do të thotë nevojës për të zaventuar dikon në vendin e punës gjatë kohës së pushimit të lejonisë, që është për bizneset konsiderohet si barë dyfisht financiare. Slajdi i radhës. Faktikisht nuk po kalojnë në për këto, po kalojmë slajdin më së se kjo vetëm diskuton si dispozitat e ligjit momentalisht që janë, kjo është ajo që të gjithë e dim, po kalojmë te propozimi për ndryshimin e dispozitave, që të përmbajë do të thotë pushimin e lejonisë, atësisë dhe atë prindëror. Si që përmend do të thotë faktikisht titulli vetë tregon ato çka kemi propozuar, po ideja është që pushimi i lejonisë 6 muajt e parë të pushimit të jenë si takojnë nënës, ashtu siç është edhe tani, do të thotë, mirë po gjatë kësaj kohe 1 muaj pushim i atësisë i takon babait. A really great pleasure to sit here with you. We are donor of this great project, and I would also like to greet Dr. Visare, who is connected online. Normally we always sit together in the events. We will speak today. This event is maybe closing the circle. About a year ago, when we presented this report, we have been discussing in different circles, and I'm so happy that we now close the circle and discuss with the Parliament. The last event we were discussing with the businesses about the provisions and the role of businesses in employing more women, and more or less presenting the recommendations and the findings of this report. And why do we sit here? I really don't like to say that women are vulnerable. They're not. They are really good. But women in this country, but also in many European Union countries, I come from Austria, if the framework is not in place, they are vulnerable. And this pandemic has shown really ugly faces of increased domestic violence as a result of pandemic. Our partner, Kosovo Women's Network, they have done a research that domestic violence has increased by 30%, not only in Kosovo, in Austria as well, in many countries. That women were the main affected by the pandemic. And also now we have economic crisis due to war. So those that are vulnerable, they are affected mainly. And they really have to suffer on their backs the results, the ugly results of all these outside happenings. So when we speak about the framework and why are women vulnerable, the fact is that they are mainly taking care of children. So if they if there is a not institutional and legal framework in place that would allow them to take the maternity leave in peace, they will either not be employed, and we see here 30% of women graduate in this country more than men, but 30% less are on the employment market. So why is that so? If we look at this, these are the provisions. When you have women in the interview, and in this event when we had a bit businesses, one representative of a company said, well, it is for me difficult to see a woman in this age of fraternity age, like 20 to 30, they have to ask, they ask. And why? Because he says, if I have to employ a replacement, I have to pay for it. Në këtë tryezë shumë të rëndësishme, sidomos që e cekëm rrallë të parë, që e cekëm edhe gjithë paraporsit para meje për barazinë gjinore,
Po ne në shumëtën e rasteve kur flasim për barazinë gjinore, flasim për barazinë gjinore në perspektivës të gruas, që natyrisht është prioritet. Po në këtë rast, në kuadër të projektit i cili është i përkrahur nga ADA, kemi edhe perspektivën e barazisë gjinore nga ana e burrave. Unë kisha dashur që prezentuese që do të bëjnë prezentimin e dhënave të fokusohen se ende ka keq kuptime dhe nështë mos kuptime të drejta, kuptimin çka është pushimi i lemonisë, çka është i atësisë e çka është i premtësisë. Po mendoj që edhe me zhvillimet dhe ndryshimet edhe në Kosovë po edhe në botë duhet të bëhen disa përmirësime dhe që mendoj që është koha e duhur që të bëhen këto përmirësime në radhë të parë në favor që tha dhe zonja Morena për fuqizimin e barazisë gjinore, për fuqizimin e punësisë dhe rritjen e punësimit të gruas, po në anën tjetër edhe ndaljes së përgjegjësive që thamë në familje dhe balansin në mes të familjes dhe punës, dhe që gratë të mos sakrifikojnë gjithmonë ato që sakrifikojnë karrierën për shkak të kujdesit ndaj familjes. Dhe mendoj që përmirësimi i ligjit të punës do ta zbuskët, po në anën tjetër do të arrisë punësimin, sidomos po flas në radhë të parë të kompanitë private. Edhe ligjin e punës, po dhe ligji për barazinë gjinore është jashtëzakonisht i mirë, po duhet të gjejë implementim sa më shumë, sepse ne ligjin e kemi, po implementohet shumë pak dhe do ta ngritim zonën aty ku mendojmë që mundem me dhënë kontributin tonë. Kemi diskriminime absolutisht të gruas, gjithkohë si në punë, sidomos në sektoret privat, normalisht që një grup kur është shtatzon dhe kërkon punë, sigurisht që një prej sektorëve privat nuk e pranon punë. Këto jena dëshmitar të kohës, kemi diskriminim dhe kemi pabarazi në paga mes grave dhe burrave. Sa i përket punësimit të grave, në përgjithësi në Kosovë papunësia është jashtëzakonisht e madhe. Koha pak më e vështirë për gratë të papunësuara, muj me thonë që është prej moshës 35 vjeçare deri 45 vjeçare, se zakonisht konsiderohen si moshë mesme dhe në qoftë se ato deri në atë kohë s'janë pranuar punë, edhe tash kur kërkojmë punësim, kemi qenë të diskriminuar në konkurset realisht. Kisha dashur që sa më shumë të jemi sa më të vëmendshëm, sepse mendoj që shumica prej neve jemi nana dhe e dinë se sa po diskriminohemi në shtëpi, duke filluar nga shtëpia e në punë, në të gjitha pjesët ku ne marrim pjesë, dhe kjo është shumë e rëndësishme që momentin që na ballafaqohemi me këto sfida, e dimë se shumë mirë çka na duhet rreth ligjit për barazi gjinore. Dhe mendoj që është shumë e nevojshme të dëgjojmë të gjitha prej juve dhe të dalim të marrim komentet e juaja dhe të dalim ta bëjmë një ligj sa më të mirë që të mos diskriminohemi